Tirana duke të qetë para derbit me Partizanin, trajneri Urgjet Shehi ditët e fundit ka punuar edhe nga ana psikologjike, duke larguar presionin nga lojtarët. Grupi ka qenë i plotë dhe në mendjen e trajnerit janë dy skenar për të luajtur. Shqetëson pak gjendja e Xhallarit, por deri më tani nuk është vënë në dyshim pranimi i tij në ndeshjen e së hënës. Në ditët e fundit para derbit me Partizanin, te Tirana po punohet edhe në anën psikologjike. Pavarësisht se morali është i lartë pas thecurisë së mirë, trajneri Urgjet Shehi kërkon të shtensionojë futbollistët bardhë blu, duke bërë batuta dhe stërvitje më argëtuese. Janë detajet e vogla, por që për teknikun dursak kanë rëndësi para sfidave të tilla, por më tepër në një derbi ku presioni dhe tensioni duhet të largohen. Për fatin e mirë të trajnerit, Tirana vjen e plotë dhe pa probleme në derbi. Ajsa Shehi ka dy formacione dhe shumë alternativa. I vetmi që shqetëson disi është kapiteni Xhallari, që ka probleme në kavilje, por do të luajë me injeksion. Ditët e fundit stërvitja taktike është bërë në fushën e mbuluar, larg syve të kurreshtarëve. Duket se janë dy skenar për sfidën më të kuqt. I pari ka të bëjë me formacionin klasik, me të cilin Tirana luan me më të mirët e sulmit, ku Ngo, Xhixha e Seferi e nisi nga minuta e parë. Plani B është një ndryshim i gjithanshëm i skuadrës, ku Tolis postohet në mesfush, Toshevski luan në mbrojtje, ndërsa Ismail Gesi si ansor. Ngo, Seferi e Xhixha do të jenë për dy vende. Nga skuadra titullit në sezonin 2019-2020, te Tirana kanë mbijetuar vetëm dy titullar. Bëhet fjalë për Michael Ngon dhe Erjon Xhallarin, të vetmit në fitoren e fundit 5-1 ndaj Partizanit.